Qeveria e Kosovës nuk ka vendosur ende se çka do të kërkojnë nga Bashkimi Evropian sa i përket mandatit e Uleksit. Këtë ka konfirmuar për Tribuna Channel Hajreddin Kuqi, ministri i drejtësisë. I pyetur se çka do të kërkojë Kosova për Euleksin, vazhdim të mandatit me kompetenca të njëjta apo rishikim të tij, Kuqi ka thënë se ende nuk është vendosur për këtë çështje. Edhe Bashkimi Evropian nuk e ka një përgjigje të tillë. Maja Kocianqi, zëdhënëse për politikë të jashtme e BE-s, ka thënë se kjo çështje tashmë është duke u diskutuar mes 28 shteteve anëtare. Misionit më të madh të sundimit të ligjit të Bashkimit Evropian zyrtarisht i përfundon mandatin në qershor të këtij viti. Kocianqi që kishte thënë televizionit në një përgjigje më tre shkurt të këtij viti se Bashkimi Evropian dhe Qeveria e Kosovës kanë filluar negociatat në lidhje me të ardhmën e Uleksit. Kurse ministri Kuqi thosë se Qeveria e Kosovës është duke pritur nga BE që të fillojnë bisedimet për këtë çështje. Kocianqi ka shtaruar se një rishikim strategjik është duke u zhvilluar nga shtetet anëtare. Rishikimin e mandatit ajo e kishte paralajmëruar për Tribuna Channel në dhjetorin e vitit të kaluar. Edhe në konkluzionet e Këshillit Evropian për pakun e zgjerimit të 15 dhjetorit të vitit të kaluar, thuaj se Kosova duhet të vazhdojë të bashkunojë ngushtë në mënyrë efektive me Uleksin dhe të kontribuojë aktivisht në zbatimin e plot dhe të papenguar të mandatit e Uleksit, duke përfshirë dhe një mandat të rishikuar pas qershorit të vitit 2016, kurse në Euleks nuk doan të komentojnë për mandatin e këtij misioni. Euleksi në Kosovë ka ardhur në vitin 2008 me mandat ekzekutiv për të luftuar krimin dhe korrupsionin në nivelit të lartë. Mandati ndryshuar në majin e vitit 2014 i ka marrë kompetencat ekzekutive. Misioni deri më tani ka përfunduar rreth 500 raste dhe ka shpenzuar mbi 1 miliard euro.